Një 25 vjeçare humbi jetën mëngjesin e kësaj të martë në Elbasan pasi i shpërtheu tritoli që po ja vendoste në makinë Renato Çepës, me të cilin sipas policisë kishte patur një konflikt të vjetër. I riu identifikuar si Krisi Balukja, ishte duke vendosur lëndën eksplozive në automjetin tip Volkswagen në pronësitë Renato Çepës rreth orës 4 të mëngjesit, por lënda eksplozive i shpërtheu dhe e përpasoi. 25 vjeçari mori plagë të rënda të cilat i shkaktuan vdekjen. Autori dhe shënjestra kishin patur një konflikt fizik pa kohë më parë dhe pas kësaj i riu Kristi Balukja vendosi të ndërmerrte hapin ekstrem, por mbeti viktime kurthi që ngriti vet. Ndërkohë, sipas policisë, Renato Çepa, shënjestra atentatit, njihet në Elbasan dhe si Kel Lumi. Ai rezulton person me precedent penal në fushën e lëndëve narkotike. Po ashtu, 40 vjeçari rezulton i skeduar nga policia në lidhje me Emiliano Ramazanin, i vrar 4 vite më parë, si dhe me personazhe të tjera të botës së krimit. Emiliano Ramazani ka qenë një eksponent i krimit në qytet, që njihej për lidhjet e tij me trafikun dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Ndërkohë, policia ka ngritur një grup të posaçëm hetimor për të zbardhur të gjitha rrethana të kësaj ngjarje.